Nicky Hayen u prezantua si trajneri i ri i Burnleyt, dje mori fund pritja prej 71 ditësh për klubin anglez që po kërkonte pasuesin e Scott Parker, përfundimisht u zgjodh 45 vjeçari nga Belgjika. Çfarë mund t'u them tifozëve është si skuadra ime luan, ne qarkullojmë topin, bëjmë pressing me qëllim dhe u besojmë lojtarëve të rinj me minuta, jo thjesht një vend në pankinë. Me të vërtetë po pres të punoj me skuadrën në Amerikë në përgatitjet para sezonit. Puna e vështirë fillon atje, u shpreh Hayen në fjalët e tij të para. Hayen ka firmosur kontratë 3 vjeçare, ndërsa Genk përfitoi 1 milion euro për ta lënë të lirë. Tashmë nis epoka e re me synimin për të rikthyer në elitën e futbollit anglez. E ardhmja e Armando Brojës është në dyshim dhe tani duket jashtë planeve. Trajneri Hayen do të jetë ai që do të thotë fjalën përfundimtare në Amerikë, ku edhe Broja është një pjesë tjetër të skuadrës. Merkato e verës ka shënuar një tjetër lëvizje për mesfushorin e talentuar Endri Muhameti, i cili ka dhënë përsëri lamtumirën Atalantës duke u huazuar për një tjetër sezon nga Bergamaskët. Futbollisti 21 vjeçar me një të kaluar të moshat e Shqipërisë deri në ekipin U21 ka lënë Atalantën dhe është prezantuar dhe skuadra e Serisë C, Gianna Erminio. Kjo e fundit bëri të ditur se ka huazuar mesfushorin deri në verën e vitit të ardhshëm, por pa klauzolë transferimi. Mesfushori ka qenë në huazim në sezonin e kaluar të Virtus Verona e më pas te Renate, ndërsa tani provon një tjetër klub mes profesionistëve. Jam i lumtur që nis këtë aventurë të re, kam zgjedhur këtë ambient pasi mendoj se është vendi i duhur për t'u rritur dhe për të dhënë maksimumin. Falenderoj klubin, trajnerin dhe stafin e tij për besimin dhe pres me padurim që të vihem në dispozicion të ekipit, tha Muhameti pas prezantimit në klubin e ri. Legjenda e kombëtares Altin Lala së fundmi ka qenë i ftuar në podcastin Versus në Telesport, ndër temat e trajtuara përkoi dhe me sulmuesin shqiptar të Kosovës, Edon Zhegrova. Ky i fundit është pjesë e Juventusit në Serie A, por mbylli një sezon për t'u harruar me zonjën e vjetër. Kritikat e Lalës për Zhegrovën ishin në masë, madje duke përmendur dhe qasjen e lojtarit dhe deri te sjellja jashtë fushës blerk. Zhegrova duhet të fokusohet te futbolli dhe jo tek gjërat jashtë futbollit. Jo më kot trajneri e ka lënë jashtë. Për mua trajneri nuk i ka hyrë në hak Zhegrovës. Mendimi im, ai mund të bëjë shumë herë më mirë nga ana profesionale. Ky është fokusi i lojtarëve sot, makinat, Rolexat, flokët. Kur i ulim brekët në gjunjë sikur më hajnë bukën. Luaj futboll, mbaj ato të mbathura ose dil pa mbathje fare, ose luaj me brekë në ato spidot që kanë qenë më parë, ishin fjalët e Lalës. Kristjan Asllani nuk dëshiron të vazhdojë me Interin dhe po ashtu zikaltrit duan të shesin kartonin e tij. Fakt është se më 13 korrik, kur Interi të rikthehet në fushën e blertë për përgatitjet e sezonit të ri, Asllani do të jetë me pjesën tjetër të skuadrës. Ky është rikthimi më i hidhur në urdhrat e trajnerit Kivu, pasi bëhet e ditur se pritet largimi i radhës. Dje Asllani iu nënshtrua vizitave të zakonshme mjekësore në prag të sezonit të ri. Asllani nuk ka pasur minuta te kampionët e Italisë dhe momenti i vetëm ku filloi të fitojë sërish besim ishte me Beshiktashin në Turqi. Pavard është në të njëjtën situatë si mesfushori shqiptar, të dy mbeten në pritje për të mësuar destinacionin e ri. Emri i Kristian Shpendit vazhdon të qarkullojë gjithnjë më shumë në merkaton e futbollistëve pasi sulmuesi ka bërë paraqitje bindëse me fanellën e Cezenas në edicionet e fundit. Lojtari i kombëtares shqiptare po shihet me interes nga klube të ndryshme, por për momentin te Cesena shpresojnë që ai të vazhdojë të mbetet pjesë e bardhezinjve. Vetë drejtori sportiv Andrea Mancini në ditën e prezantimit të trajnerit të ri, Alessandro Diamanti, ka theksuar se shpreson që Shpendi të mbetet pjesë e ekipit, pasi është një futbollist shumë cilësor dhe është i vështirë për t'u zëvendësuar. Nga pikëpamja teknike nuk ka dyshim, është një lojtar shumë i fortë për këtë kategori dhe jemi me fat që sot e kemi te Cesena. Urojmë që të qëndrojë, pasi sulmues të tillë nuk është e lehtë që të gjenden, tha ai. Sigurisht, kjo nuk përjashton mundësinë e largimit të Shpendit, pasi para një oferte të rëndësishme ekonomike, klubi nuk do të kishte probleme të shiste sulmuesin për të siguruar të ardhura. Ylber Ramadani është zyrtarisht futbollist i Çorum. Klubi turk konfirmoi transferimin e mesfushorit të kombëtares shqiptare përmes një njoftimi në rrjetet sociale duke bërë të ditur se me 30 vjeçarin është firmosur një kontratë dyvjeçare me opsion rinovimi edhe për një sezon tjetër. Lecce përfiton 1 milion euro nga shitja e Ramadanit, i cili mbyll kështu aventurën trevjeçare në Serinë A dhe nis një kapitull të ri në elitën e futbollit turk. Ndërkohë ish-futbollisti i Lecces, Dario Levanto, e cilësoi largimin e Ramadanit si një lëvizje normale, duke marrë parasysh situatën kontraktuale të mesfushorit. Shitja e Ramadanit nuk duhet të habisë. Futbolli modern udhëhiqet nga dinamika të tregut që nuk mund të kontrollohen plotësisht. Ai është 30 vjeç dhe kishte vetëm dhe një vit kontratë me Lecen. Mori një ofertë shumë të rëndësishme nga Çorum, si në aspektin financiar, ashtu edhe për kohëzgjatjen e kontratës. Klubi mund ta barazonte atë ofertë, por e dimë se kjo nuk është politika e Leçes. Më duket një lëvizje plotësisht logjike. Kur shet një futbollist fillimisht vlerëson të gjithë skenarët që krijohen, jam i bindur se klubi ka bërë të gjitha analizat e nevojshme edhe në bashkëpunim me trajnerin Di Francesco. Nëse lojtarët që janë në organikë nuk konsiderohen gati, atëherë drejtori sportiv Trinchiera do të ndërhyjë në merkato, deklaroi ai. Diant Rama i kërkon largimin nga Borussia Dortmund. Bild raporton se portieri shqiptar dëshiron të jetë portieri i parë, një mundësi që nuk mund ta ketë te Dortmundi. Dhe klubi po ashtu është i hapur për largimin e portierit të lindur në Stuttgart. Për herë të fundit mbrojti si titullar portën e Heidenheimit që ra nga kategoria. Ramaj nuk do të largohet pa një shifër disa milionë euro nga Dortmundi. Klubi gjerman paguante 5 milionë euro në shkurtin e vitit 2025 duke menduar se do të ishte pasuesi i Kobelit një ditë. Kontrata i përfundon pas tre viteve. Mundësia e Ramajt që të luajë me Shqipërinë apo Kosovën ekziston akoma. Fakt është se 24 vjeçari deri tani ka qëndruar në pritje të ftesës së Gjermanisë.